Sekretari i përgjithshëm i BDI-s Abdila Qim Ademi ka vlerësuar se partia e tij është e gatshme për të marrë pjesë në zgjedhje, por vendimin për të pasur zgjedhje të parakoshme ende nuk e ka shqyrtuar dhe nuk ka miratuar një vendim të tillë. Me që afrohet edhe fati kur duhet të shpallen edhe zgjedhjet e rregullta presidenciale, në opinion po flitet edhe për mundësinë e organizimit të zgjedhjeve të parakoshme në Maqedoni. Bashkimi Demokratik për Integrim ka ndëruar sot Gjergj Shkastriot Skënderbeun me rastin e përvjetorit të vdekjes së tij. Ajo këtë ka bërë përpara përmendores së tij në sheshin Skënderbeun në Shkup, ku të pranishëm kanë qenë funksionar të lartë të kësaj partie. Këtu nga sheshi Skënderbeu përpara përmendores së Skënderbeut sot më 17 janar bën respekt dhe u tubuam që të respektojmë sakrificat dhe heroizmat e të gjithë patriotëve, duke pasur për simbolikën figurën e Skënderbeut. Dhe si për koincidencë, 17 janar i lidhet me dhe me rënjen e vëllezërve Gërvalla dhe Kadrizeka, dhe me këtë rast ne i respektojmë të gjithë heronjët. Është simbolik shumë e veçantë këtu që përpara përmendores së Skënderbeut, institucionet, shoqatat joqeveritare, intelektualet, të gjithë të pranishëm të përulen dhe të ndërojnë me lule dhe me kurora, tha zëvendës kryeministri Musa Xhaferi. Ish-ministri i jashtëm Antonio Miloshovski, aktualisht deputet i VMRO DPMNE-s, ka thënë se BDI deri më tani përpos provimit të principit për kandidat konsensual nuk ka arrit asnjë propozim si kandidat për president deri tek VMRO DPMNE. Çdo kush që mendon se mundet, di dhe dëshiron të jetë kandidat i VMRO DPMNE-s për president të Maqedonisë, i ka dyert e hapura që të paraqitet në koventë zgjedhore të partisë dhe ta testoj besimin e delegatëve dhe të antarëve të VMRO DPMNE-s. Megjithatë, për çdo rast vendim final i takon antarësisë së partisë dhe unë mendoj se kjo është mënyrë e duhur për zgjedhjen e kandidatit. Ermira Mehmeti dhe funksionarë të tjerë të BDI-s mund të kenë mendimin e tyre, simpatinë dhe antipatinë ndaj ndonjë politikani të caktuar. Mirpo si pjesëtar të një partie tjetër nuk do të duhej të kishin të drejtë vendimmarrje rreth zgjedhjes së kandidatit të VMRO DPMNE-s më të madhe se sa vetë antarët e partisë tonë, ndjekësit tanë. Respektivisht deklaratat e fundit publike të BDI-s se kanë diçka kundër presidentit Ivanov dhe se nuk do ta përkrahin atë nëse sërish do të kandidojë, janë pranuar si një përbuzje pa bazë me asgjë si kemi irrituar si partner koalicioni. Deklaratat publike duken si përzgjedhje në punët e brendshme të VMRO DPMNE-s, ka thënë për Republika Miloshovski. Partia Demokratike Shqiptare ka kërkuar sot tërheqjen e dy ligjeve për administratë dhe sektorin publik, të cilat janë në lexim të dytë në Komisionin për Sistem Politik dhe Marrëdhëniet Mes Bashkësive. Ligjet i diskriminojnë shqiptarët, janë ligjet të cilat janë përgatitur në shtabin e VMRO DPMNE-s dhe nuk janë konsultuar as pak me partnerin e tyre shqiptar BDI, tha deputeti i PDSH-s Gazmend Ali. Sipas tij, nga viti 2008 deri në vitin 2013 janë punësuar rreth 50.000 maqedonas, ndërsa gjatë kësaj periudhe shqiptarët janë barabartësuar me etnitetet e tjera. Nga ana tjetër, deputeti i BDI-s Nexhati Jakupi tha se asnjë punësim nuk shkon pa konsultimin e sekretariatit për implementimin e marrëveshjes së Ohrit. Punësimet në bazë të planeve vjetore të institucioneve duhet të marrin pëlqimin e sekretariatit për MON, me këtë përmirësohet përfaqësimi shqiptarëve, ka thënë Jakupi. Sekretari Amerikani i shtetit John Kerry ka bërë thirrje opozitës siriane që të bashkohet bisedimeve për paqe të javës së ardhshme. Grupi kryesor politik i opozitës Koalicioni Kombëtar Sirian do të takohet në Stamboll për të votuar nëse do të shkojnë apo jo në bisedimet e Gjenevës. Kerry ka theksuar se synimi i të dy ashtu quajtërve bisedimet të Gjenevës 2 është nisja e procesit të formimit të një qeverie tranzicioni për t'i dhënë fund luftës në Siri.